Për pas që ka marrë në nëzëtrim, 10 reaktor tuk të ishtë dërmarjeve Apiko dhe Iliria, për rethoborit e zonës. Manastiri Deçanit zyrtarisht të shbër pronar i ri edhe i tokave në pjesën për para komunës Deçanit, bashkë në qendër të qytetit, saktësisht skaj shtatore së heroit Sali Qekaj. Kështu thuhet në dokumentin të cilin e ka siguruar Radio Televizioni Dukaqini. Kjo është certifikata për mes të cilës Agjencia Kadastrale e Kosovës. Manastiri të Deçanit ja ka kaluar në pronësi 24 hektar tokë. Sipas dokumentit, 234.563 metra tokë i kanë kaluar në pronësi manastirit. Manastiri Deçanit sipas këtij dokumenti po del të jetë pronar i 3 parcelave në qendër të Deçanit. Janë 722 metra katrorë, apo shtatari tokë. Shifrat e njësisë kadastrale në vendimin e Agjencisë Kadastrale përputhen dhe janë lehtë të verifikueshme përmes platformës shtetërore Geoportal. Parcela me numër 011005-0 i ka 481 metër katror tokë ndërtimore, parcela 2 220 metra katror dhe parcela me vogël po ashtu tokë ndërtimore 21 metra katror. Për tokat që i posedon Manastiri Deçanit me lokacion rreth 20 metra larg komunës, nuk deshi të prononcohet kryetari Bashkim Ramosaj. Në anën tjetër, përkundër që vendimi mban datën 13 mars 2024, historianët nga Deçani pretendojnë se për 7 ari tokë para komunës. Ka një ujdi ku Manastiri Deçanit kishte hequr dorë nga këto prona. Në vitet 2009, ujdia e dytë që është bua mes unë mikut, përfasuar nga Ernst Çapke, zyrtar ligjor, dhe Savojanisi dhe një avokat i tina, në përfasus të manastirit e Deçanit, e bojnë një ujdi mbi faljen, që faktikisht e legitimojnë e faljen që ka bua apodhërimi që ka bua në vitin 1997, qërëria në Shëvicit. Këtë që e thot Lushaj është e përfshirë dhe në vendimin e gjykatës kushtetuese në vitin 2016, si për mbledhje shkurtër e fakteve. Aty thuhet se parashtruesi, manastiri Deçanit, në shenjë të vullnetit të mirë, i adha si dhurat komunës së Deçanit, dy ngastrat e pronës së paluajshme të cilat gjenden në qendër të këtij qyteti. Radio Televizioni Dukaqini nga burime të ndryshme ka kuptuar se tashmë Agjencia Kadastrale shtatari tokë në qendër të qytetit ia ka kaluar me një vendim të veçantë në pronësi komunës së Deçanit. Për këtë çështje gjatë gjithë ditës kemi pritur përgjigje nga manastiri Deçanit, por të njëjtit kanë heshtur. Televizioni Dukaqini ka tentuar të marrë një shëndrim edhe nga Agjencia Kadastrale, por as këta nuk janë përgjigjur. Pronësinë e këtyre tokave manastiri ka kërkuar moti ko. Këtë e konfirmon kryetari i parë i Deçanit pas luftës. Ajo pronë, për të cilën flitet që kënd hotel turisti, flitet që gjoja se e ka marrë, ja kanë qitë manastirit për mi. Ajo kënd pronë për para, nuk kënd pronë private. Herë ka kalun pronë private, herë në pronë shëshnore, ma vonë në ndërtu hotelin pronë shëshnore. Ajo hotel, nuk o konë kur pronë e manastirit. Bazuar në këtë vendim, gjykata kushtetuese, manastirit të Deçanit ja ka njohur të drejtën e pronës për 23 parcela, gjithse 24 hektar tokë. Ky vendim është zbatuar 8 vjet më vonë, vetëm me kërkesë të qeverisë, në krye të së cilës qëndron kryetari lëvizjes vetvendosje, Albin Kurti. Ka arritur një qëllim shumë më madhor që ja kemi bërë shtetit, e që hap mundësi të papara